Gjykata e lartë ka shpallur të pafajshëm ish-ministrin e arsimit Myqërem Tafaj, akuzuar për shpërdorim detyre duke lejuar akreditimin e institucioneve të arsimit të lartë në mënyrë të palishme. Vendimi u shpall në mesditë nga kolegji gjykues si kryesuar nga gjyqtari Tom Dreca. Vetë Tafaj nuk ishte i pranishëm në seancë, por avokatja e tij Brikena Kasmi e ka cilësuar vendimin të drejtë. Ishte një vendim gjykatës që nuk meriton që diskutohet. Domethënë drejtësia u bë, kështu që ne jemi të kënaqur me punën që ka bërë edhe prokuroria apo edhe gjykata. Deklaratat më të tashme ndoshta do t'i merrni as vetë afaj. Prokurori i çështjes Madrid Kulloli nuk pranoi të bënte ndonjë koment në lidhje me vendimin. Një seancë më parë, organi akuzës kërkoi për ish-ministrin një vit burg pasi cilësoi fajtor në akreditimin në shkelet të ligjit të 8 degëve të Universitetit Vitrina, duke shkaktuar dëm në vlerën 1 milion euro. Pas vendimit të dhënë prej tij për akreditim, 1869 diploma të lëshuara nga universiteti privat janë të pavlefshme. Çështja u gjykua në gjykatën e lartë për shkak të statusit të pandehurit, i cili është deputet në Kuvendin e Shqipërisë.